Njëri tjetër vdes në duar të policisë. 38 vjeçari Rinaldo Tahiri, i ndaluar për vjedhjen e një biçiklete nga efektivet e komisariatit nr. 3 në Tiranë, ka ndërruar jetë në rrethana të cilat janë ende të paqarta në ambientet e burgut 302. Familjarët e të ndjerit jo vetëm nuk janë lejuar të takojnë në ambientet e paraburgimit, por pretendojnë se nuk janë njoftuar për vdekjen e tij për më shumë se 48 orë. Ngjarja është mbajtur e fshehur nga policia e shtetit dhe mediat janë njoftuar për vdekjen e 38 vjeçarit vetëm nga familjarët e tij. I bëjmë thirrje policisë së shtetit të bëjë njëherë transparencë të plot për rrethanat e ngjarjes dhe prokurorisë të nisë më parë hetimin e plot. Ne shprehim mbështetjen për efektivat e ndeshëm dhe profesionistë të policisë së shtetit dhe i bën thirrje drejtuesve të saj të shkputen nga kontrolli politik i partisë në pushtet, të luftojë kulturën e pandëshkueshmërisë në radhët blu. Një thirrje edhe Ministrisë së Brendshme dhe Drejtorit të Përgjithshëm të Policisë që të rikthejë testin e drogës për të gjithë efektivet e policisë së shtetit.